Njerëz, mirëmëngjes, nga një ditë tjetër, sot është e premte, Amarito ka shkuar të marrin Amarilisin, unë jam akoma me pijame, mos ta vini veshën. Ciao guys! Hey guys! Ça ka bërë babi? Shpejt. Gelato. Ka blerë babi gelato. Shiko tani do ju tregojmë të bëjmë një market haul insieme. Do kemi kemi të bëjmë një market haul bashk. Ça ka blerë baba Amarito? Hajde. Atëre, prit çik dritë. Opa! Një qese. Super market haul. Ku është Supermani re? Dale. Jo, më nuk është Superman ai. Hajde. Mbyllë derën Arli. Oh, qese. Hey guys, mirë se erdhët në kanalin familjes time. Hajde të puthim çik mami. Mbyllë derën. Jo është gjithë se do vjen dhe babi, pero apo gjojë così. Mua. Si kalove dhe shkolla? Shumë mirë se të kisha verifikën. E, qysh iku verifika. Tani do bëjmë market haul, do t'i marrim çik më afër. Ma që do të marrë kjo? Atëre, market haul, shpejt e shpejt. Panolina, që Amaritis do më ndihmojnë të çoj për vende, për favor. Do të okay, çuni? Biskota, sallat jeshile, snack kinder, banane, akullore, do akullore Arli? Na ta japim babi, këta hapim babi. Briosh me qershi, ku ka marrë burri Ma t'jap këto? prosciutto cotto, po vrejt e vendit mami, oriz, avocado, jo, kastraveca, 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 tre buk bageti, piadina, sallat prap, moll, do të të sistemojnë Amarilisi tani, dy kosa, prosciutto, një crudo, kjo ishte crudo, kjo ishte cotto, um, Red Bull, një kos tjetër, speca, ë, kastraveca të regjur, Pa, unë dua. A jeta kjo çfarë është dritë për atë të kuzhina? O dashuri, kjo është dritë për të kuzhina, dritë për të kuzhina atje ku gatuajmë se na është djegur, mund ta lësh pak mi te mikrondja. Philadelphia. Po am akullore tjerë, ku ke akullore? Kola, oj, di kola akulloren që një këti? Feta, djath feta, djath pecorino, succo për uh, makarona. E, Ajo është ragu. Kjo është tre kokra avokado, që burrin di t'i zgjedhin më mirë se mua. Pecorino prap, djath pecorino domethënë. Mami Panna. që i kënë këtu poshtë? Jo, zemër, lëri ato, nuk janë për krye. Këto janë uh, kon- ato mm, uh, qengj dhe coniglio për Arli. Kjo është ilaç për lavatriçe. Makarona, makarona. Lavastoviglie. Ilaç për lavastoviglie. E, Këtë do t'japi mami. Ka marrë babo pizelli. Që shtuhen pizelli të shqip? Pizelle. Panna, prap. Uh, ullinj djeks. Philadelphia prap. Që marrë këtë sistemon të kaloriferi. Uh, mish pule për Arlin. Makarona. Pa, ende t'ja kullore. Makarona. Pa, ku është pak e... Dy pako me salcice. Mish për fasule, mish për fasule, mish për skuqur, qumësht. Dhe një qese u zhvotua. Okej. Dy pako biskota, edhe babi ka marrë ato që i pëlqejnë për vete. Makarona që përdorun për Arlin. Panna. Pana. Ah. O kola kola. Çaj. Biskota. Ami, që që këmë bërë në shune, për favore? Po. Ja, aty. Speca të... O mami, aty, sa të mendosh ti u vyt ai, veloce. Speca të grira dhe si turshi logozhare që janë ato. Suko, do një suko ti Arli? Do suko. Okej, gjithsesi. Do të sistemojmë dhe pastaj kush do të të marrë. Allora, akullore tjera që janë të vogla këto mini, mish për Arlin. Prap mish për Arlin, suko. Jepi një suko çunit do jeta. Mish për makar, për makar, për mish për eh, fasule, për gjellë urina kështu. Arriva, po ta jep babo. Këto llojet e biskotave me çokollatë bardhë. Kujto. Kripë për lavastoviljen, që të heqin atë kalkaren, dhe makarona tjera. Ilaç për lavastoviljen pra, biskota të tjera, që i ha Marili si me Arli këto. Pandistele për fëmijët për të bërë snack, suko për makarona. Edhe kjo që ishte brillante, kjo ilaç për lavastovilje, prap ilaç për lavastovilje. Babi, Dhe atje. Çfarë do? edhe s'kishte si mund të mungonin bërxolla, Mish. mish. Atje ti? No. Mbarovi dhe qesja tjetër. Tani gjithë të mal që e shikoni do vejnë për vende. Le Orli, ça po bën ti aty? Është Belo, kush e bëri ashtu Belo atë? Ato dritat, kush i bëri ashtu, babo? Babo Marildo? po ti ku ke hipur ashtu? Belo, eh? I the babos bravo ti? Bravo, hajde çik këtu te mami tani. Hajde llafos çik me guys. Ça do t'i thosh guys? Ha. Gjigja babos Gjigja e babos është Be? Belo. Thuaj çik, hi guys, përshëndetje çik. Hajde këtu, hajde se duan të shikojnë te syri. Hajde, ha. Përshëndetje çik kështu, hi guys. Hajde. Puçi çik me dorë. Me dorë. Bëj një zemër. Tregoj çik muskulin guys. Ku e ka muskulin Arli? Muskulin, ku e ka muskulin Arli? o drita ime. Të, ta djepshin qentë. Ku i bën ashtu ore? Ha. Belo. E ka për babi Bello, eh? Po i kontrollon punën ti? Ça vuri mami për, për dark? Ça bëri mami për dark? Fasule? Ça bëri mami për dark? E Fasule? A të vdesëm për ty o evlat i bukur. E kemi bërë bello shpinë neve? Boll tani, boll e kontro. Bello, a të vdesëm mami. O shpirt i bukur. Ore, mamin kush e ka zemër, Arli apo babo? Çuni, e? Mamin e ka zemër çuni? Thoj çik, hi guys, bëni subscribe, thoj. Thap. Të vdes mami. O zot m'i rrit. O nuk dua asnjë gjë, vetëm të kem mirë këta, o zot i madh, të kem mirë familjen time. O drit. E ka bërë babi shpinë bello. Okej. Po bën punë ti? Ça po bën ti? Po kontrollon punën e babit? Ha, e ka bërë bello? Të pëlqen? Avash, avash, ashtu. Njerëz na ka ngelur kjo pjesa këtu, siç e shikoni. Aty janë pantallonat e Amarilisit se i ka lagur se bie shi. Kush dada? Dada po këndon, ka ikur me babin të këndojnë. Po bën punë ti? Bravo, çuni mamit, bëj punë. Edhe siç po ju thosha, gjithë kjo zona këtu do bëhet me karton xheso, njerëz. Ja u kam thënë me miliona herë, se e di, e di pse ja u them, sepse mezi po pres që ta bëj. Ta heq edhe këtë pjesën këtu që është më e madhja, çoj komodinat në dhoma, se janë komodinat e dhomës, një e imja, një e Amarildos. Edhe do lyejmë pastaj edhe çik, do i fusim një dorë shtëpisë do e lyejmë. Edhe pastaj të rrim. Ah, do blejmë dhe një tapet, se do të blej dhe një tapet. Këtu kam vënë vetëm këtë sheltilen e vogël që mos të rrëshkasin kjo se kur vjen Arli ose mbështetet dhe rrëshket, që kështu me atë duron çik më shumë. Edhe po, kam vënë fasule atje, siç e shikoni për të zier. Arli kontrollon punën e babit. Ja. Gjithçka në vendin e vet, bukur pastër. Ha drita ime. Do gelato ti? Do akullore ti? Jo, jo, mos merr akullore. Mos merr akullore se çfarë nuk e hëngre. Merr një gjë tjetër, ça do? Do një mollë? Jo, te jo, do një biskot. Do çik çaj. Çaj, biskot, ça do? Do gelato? Jo se dhemb barku, një e hëngre qëparë. T'japin mami një nga këto biskotit këtu? No. Nga këto tjerat sotto? Apo do nga këto pandistellet? No. Ça do çuni? Kjo këtu ça është? A, do një merendina così? No. U mërzite ti? Sì, sì. Do një nga ato? Okej. Okay. Hm, merre një nga ato. Çoje gelaton te frigoriferi? Mm -hmm. Vaj. Bravo, Flori, bravo. Grazie, mami. Bravo, drita ime, që e dëgjon mamin ti. Bravo, shpirti mamit, që më dëgjon ti mua. Bravo, shpirti im. Merre merendinën atje? Përplase, bëj kështu, plase kështu, se thash përplase. Bëj kështu, paf. Fort. Hajde të mësoj mami. Kape me mamin këtu? Fort. Bravo! Na. Na. Ku, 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 ku hudhet ajo? Ku e hudha Arli atë? Ku? Ah, bravissimo. Ha. Lëre aty atë, bravo. I ku dha te plerat, ha. A të vdes unë. Jo aty, te tjetra, te tjetra. A, te tjetra. Okej, bravissimo. Të bëftë mirë. Buon appetito. Hey guys, jam bërë gati për stërvitje me Anxhelon, sot është e premte. Shyqyr Zotit. Që të kemi që kështu dhe diel pushim, se ka nevojë edhe musjet. Jam bërë gati, edhe po. Po presim vetëm që Anxhela ta nisi linkun. Hey guys, nga mëngjesi tjetër sot është e shtunë. Erdhi babi te shtëpia, më zgjovi, pivëm një kafe bashk, bëra një punë të vogël me babin se s'e bënte dot, i duheshin nja dy gjëra, edhe pivëm kafen të dy tek bari, ça surrati. Edhe tani, do iki shpi, do vishem do bëhem gati, se unë dhe babi kemi për të ikur për të pirë ca kafe, që duhet t'i mbyllim nja dy kafe vërdallë, tek njerëzit e afërm. Edhe pastaj mendoj se do dal pak në markat, po do flas çik dhe me Amarildo, se te qendra, domethënë, se sot është markat s'është, unë po du, më duhet të dal në San Mauro te qendra se do të flas pak për porosinë që kam bërë për sa i përket kremrave. Edhe po, që kështu sot do jetë një ditë decizive. Kanë ardhur, s'kanë ardhur, do t'i marr, do t'i marr. Por gjithsesi do ju flas pak më vonë. Tani do iki shpi, shumë ftohtë, unë jam akoma me pizhama. Domethënë, si u ngrita nga gjumi, vesha vetëm këtë. Edhe dola, sepse ishte diçka që duhet t'i kryeja punë babit shpejt e shpejt. Diku këtu afër me një bankë, edhe... Të ikim shpi, vishem, se do ikim me babin, siç ju thashë të pimë nja dy kafe. Ika tani se është ftohtë. Una cliente fissa. Adesso il pianino. Salva una canzone. Vorrei, vorrei, vorrei tornare a qua. Quale canzone scegli tra queste due? Balorda nostalgia. Hey guys! Mirë se erdhët sërish në këtë video. Dhe kjo video është e dedikuar, unë ju kam folur shumë herë për sa i përket të kremrave, vajrave që do bëj për fytyrën dhe për flokët. Tre produktet që unë do jenë në shitje për momentin do jenë krem fytyre, Eliksir për fytyrën edhe vaj për flokët, për tipologji të ndryshme, për për zbokth, për rritje, për stimulim, për shumë gjëra që këto pastaj do t'i shikojmë në vijim për çfarë ju keni nevojë. Jam këtu me Marilda, normalisht që pas çdo suksesi tim mbrapa është Amarildo. Se pa të s'kam ku shkoj, çdo gjë që unë jam ajo që dal më shumë në rrjetet sociale, por që një punë shumë e fortë mbrapa rrjeteve sociale është Amarildo. Jemi pothuajse dhe një hap na mungon për të bërë hapjen, zhvillim. Na mungojnë shumë pak gjëra dhe do t'ju them një datë, një orë ku unë do lançoj linjën time. Normalisht është fillimi, Shpresoj shumë që të rritem javash avash bashkë me ju. Suksesi im jeni ju, që kështu do fillojmë me hapa të vogla dhe për të arritur atje tek hapat e mëdha. Ne po i futemi punës, si fillim po bëjmë kutijat dhe do filloj të bëj kremrat. Normalisht do jenë 2-3 kremra bazë dhe pastaj do flasim së bashku për të gjitha ju që e doni më në specifik dhe të personalizuar për tipologjinë e lëkurës. Por që disponibël do kem disponibël do kem 2-3 krema bazik gjithmonë gati dhe do jenë me edicion të limituar. Domethënë nuk kam sasi të madhe, kam sasi të limituar, që kështu për gjitha gocat që më kanë pritur dhe mezi kanë pritur shumë të kremrat dhe t'i ordinojnë subito sepse sasia është diku tek 15-12 baratoli Edhe po, që kështu pastaj do, do prisni që të kem sërish furnizimin e radhës dhe kështu me radhë. Me hapa të vogla, siç ju thashë. Kaq, ne po futemi punës dhe ndërkohë po ju marrim me vete disa fragmente. Shikoni baba Amarildo. Diçka delikatamente që mos të çash këtë. Qa e ke shtyrë shumë? Shiko, shiko. Arriva lui, bello bello. Hi guys, këtu jemi mbas disa orësh, është ora 2. Siç e shikoni jam sistemuar, jam bërë gati sepse kam ndërmend të xhiroj pak këtu në YouTube, plus mendova të bëj edhe një video prezantimi për sa i përket kremrave, sepse pothuajse jemi gati. Më mungojnë disa gjëra që tani duhet të shkoj t'i tërheq, disa akoma s'kanë ardhur, vijnë javën tjetër. Jam shumë e lumtur. Edhe po, tani do nisemi, të shkoj të marr ato gjërat e tjera dhe të vi në shtëpi dhe mendoj që të studioj pak edhe të filloj të përgatis kremrat. Jeni gati ju? Um, shpresoj shumë që të kem mbështetjen e juaj dhe unë do punoj shumë fort, kam punuar shumë fort gjithë këtë kohë, kam mësuar studiuar dhe do sjell tek ju kremat shumë potencial. Nisemi tani se në orën 2 gjysmë do të niset burri për te Kamila, të shikojnë Kamilën që po loz, sot loz me një ndeshje partikolare dhe burri duhet që të jetë prezent atje se s'bën, ta ndjekin. Edhe kështu. Outfiti im është kjo seti roz me pantallona ngjyra, zeza dhe nisemi. Do marr pak vëllain telefon tani dhe shihemi pastaj. Kush mu zgjua mua Kush mu zgjua mua Dritë e shpirtit tim Jetë, puqe çik mamin te faqja Do më puqësh Arli, a ta bëj mami xexin Ha, ha Ti Bravo, ik te babi tani, këtë e ka dada Ik te babi tani Që të hapësh, ik, hajt Bravo, ik te babo, hajde tu hapë këtu Ti te gaci Kristi ti. O Kristi, dil çik. Nxirre surratin. Ja dhe vllezërit lleshi. Da hapin çuni re o babo, jo, jo babo. O, sa i bukur, e madhe madhe. Sa e madhe, sa e madhe, lali. U, sa e madhe. Madhe madhe. Çaj me grusht, Arli. Bjerim grusht. Futjam grusht tëra. Kështu. Toçi, bjeri kështu mami, kështu. Ha, bjeri? Hajde bje me mamin. Bum! Vera. Caka. Cos'è? Spider-Man? No. Cos'è? È il buffo. Cos'è? È il buffo. C'è, c'è. Buffo. Hapja babo, hapja çuni, shpejt. C'è, c'è. Ti çeka se për lozë. Pufo, pufo. E lëmë çokoladën këtu. Si e punë të në. A sa e butë, lë ma, montohe tani ti, montohe. Montohe. Kap këtej. Ja. Për ju që nuk e njihni, No, këtë çunin këtu, ky është çuni hallës time, Kristi. Kujtoj dhe Dhe në këtë rast përshëndesim edhe Alesian. Alesia? Po. Se mi ndjek videot e di. Hey guys! Si jeni? Nuk ju them mirëmëngjes, se është turp se është ora 1 e ca. Edhe është e diel dhe kam dalë këtu te shkallët se është shumë ngrohtë. Kam bërë skincare-in tim me kremrat e mi. Edhe vërtet jam shumë e lumtur. I kam lançuar dje dhe sot kremrat edhe që tani e tutje janë disponibël, por që janë në sasi të limituara, diku te 14 baratoli, ku le të themi 4-5 çaj janë të shitura, që kështu kontaktoni se pastaj do prisni akoma edhe pak që të bëj ordinimin tjetër dhe kështu me radhë. Që kështu mm, ordinimin e materialit flas se kremrat dhe kështu i bëj të gjitha vetë. Po pres që të vinë burri me fëmijët se kanë dalë, kanë dalë një xhiro te bari të marrin ndonjë gjë fëmijëve, por që ka një një behar, o zot i madh, shumë ngrohtë. Edhe mbase dalim në një xhiro, në deti, nuk e di. Ose shkojmë San Marino, nuk e di, dua ta ta mendoj dhe ta llafosim me Marildën sepse në këtë mënyrë um, ose ndonjë vend ku ka që lozin fëmijët, mbase shkojmë edhe në deti, që ka lodra dhe um, lozin aty. Që kështu, jam këtu në diell dhe do të marr pak diell. Hey guys, jemi veshur jemi bërë gati dhe do dalim një xhiro nga deti. Nxjerrim kalamajt. Ja, Ami merri çik atletet, atë fitim është ky që do ta shikoni më mirë Unë do në marr përfot. shok po. Hi guys. Hi guys, ha. Hi guys. kemi dalë nga deti, kemi nxjerr fëmijët, ja janë këtu që po lozin. Andiamo më larg. Te lodra, te lodra. Edhe është kohë e bukur, frym pak erë, por edhe kemi dalë edhe të bëjmë disa foto kremrave Marli. Edhe po, që që të kënaqen pak fëmijët këtej nga deti. Kohë shumë e bukur. Marrim në çka erë të pastër. Lodra këtu, hajde. E tani se do të thënë mami, vaj. Hajde se do bëjmë lodra, se ti është privat. Hajde. Hajde, ne këtu është e bukur. Guarda, guarda, Arli. Lërë se ikën vetë moj mami. Guarda. Lodra. Avash, toq. Ami. Por, e ami me të shkurtrash. Ami. Arli. O Arli. Është butur, o ma? Është butur? Arli! O Arli! Ore, kush është ky Belua? O Belo. Që është ky Belua? O deti madhe. Ildi, po më pse mbaj këtë? Ja, po është edhe po po vetë. Na ishte se që na ishte. Na ishte një sirene e bukur. Pse më trego njëri? Na ishte një sirene e bukur këtu te deti. Hajde më gusht çik hajde. Hajde re shpejt më gusht. Deti, pa hajde më gusht. Babi, guarda sopra la verticale. Guarda. Ai. U, u, u. Tire. Ik mama, ik mama. O Arli, o mami. Shikoj çik mamin. Ku i ke ti të deti re? Të dallgët e detit janë qetësi. Se çik, hi guys. Do vim këtu babi. Do ikim te babi ne. E po ik këte se njomesh, ik këte. Ik këte, bravo se erdhi dallga. Ik këte. Hë. Hajde ikim te babi, hajde, se është aty matan babi, po i realizon foto kremrave. Ami ka veçunin për dore. U, uh, O kemat e bukura. Ku i ka kemat Arli? Çou një, çou pa hec një tapa tapa. Ik. Kemat e çunit. Ja ty jo, sa të është njomur, hajde këte. Te ke thata, hajde. Hajde këtu. Këtu. Bravo. Atje te ke shëngrot. Bravo Luci. Kush është ky Belva? O Belo. Kush është ky Belva? Kush? Hajde. Do bëjmë një foto tani të gjithë ka. E di kështu kjo, se ai është fal pilota. Po ajo ta merr tani. Ja. Hara. Arli gushe çik puçe te buza. Te buza jo, mu thash Te balli mami, te balli. puçe te balli. Edhe qëllimi tani do do të rish natën, sidomos kur Guys, shikoni sa bukur është panoramja. Dhe qielli është roz dhe blu. Kuqe dhe blu. Edhe sot mbas unë dhe mami do ikim te sushi. Ju do vini me ne.